Të ndëruar miqë të emisionit Kolazh Javor, ja ku erdhi koha që të takohemi edhe këtë fundjavë për të sjellë përmbledhjen e emisioneve të cilët janë trajtuar gjatë javës. Sigurisht që kishte tematika të ndryshme që janë trajtuar pra nga të ftuarit tanë, nga mysafirët që vinë zakonisht në PIS TV. I ndjekim së bashku përmbledhjet më interesante nga këto tematika që keni pasur rastin të ndiqni edhe gjatë javës, po për ata të cilët u ka nikur këto tematika, le të ndjekim së bashku në këtë kolazh javor. Mëkate vogla janë të vogla vetëm karshi mëkatet më dha. Kase në esencë janë mëkate. Janë të shëmtuara, të qërtuara dhe rrezikojnë kryerësin e këtyre mëkateve që të përfundon në dënim Zotit Allahu na ruaj. Andaj këto mëkate falen nëse bën vepra të caktuara. Nga ato vepra është agjerimi i ditës së Arafatit. Nga mëkate më dha, nga mëkate më dha është vrasja. Vrasja nuk falet me agjerim. Jo, ka tjera procedura. Falet, e po ka tjera procedura. Për shembull, zinaja, marrëdhëniet ndërmjet dy gjinive, jashtë martësore, të paligjshme. Dhe kjo është e dënuar fetarisht, dhe është nga mëkate më dha. Vjedhja, me vjedh dikujt nga mëkate më dha. Gënjeshtra nga mëkate më dha. Përgojimi nga mëkate më dha. Akuza, shpifja nga mëkate më dha. E tjera, tjera mëkate më dha të shumë të që jenë përmendur. Në dërsa tjera të bitin mëkate të vogla. Ato jenë të vogla vetëm karshit të mëdhave. Në dërsa në esencë, nuk jenë të vogla. Sikur që ka thënë një nga dietarët e hershëm, mos shiko në madhësinë e mëkatit, por shiko në madhështinë e atij që po i bën mëkat. Të hap një çështje kompletet. Mos shiko mëkati, jo mëkati i vogël, jo gjëna e vogël. Nuk më rëndësi kjo një herë. Më rëndësi është kë po e kundërshton ti me këtë mëkat. Kë domthon realisht po e bën të pakënaqur me veprat tua kë. Allahu xhallahu e madh është. Mjafton kjo. Në gjanë shkudruar, e një të përdeshme, nuk është një si kurse për shambull tjetë i paknaqër ndajteje shoku dhe tjetë e paknaqër ndajteje në najote. Dallon, du qenë paknaqër, ama nona është të shkët jetër. Apo baba, prindin për si. Dallon me konë i paknaqër për shambull ndajteje shqicin dyqan edhe mësusin shkoll. Dyqan të paknaqën e ti. A ma dëllan paknaqësia në këtë rast? E thera kurbanit të ne është e njohër, është tradit e hershme dhe vazhdojnë të utje dhe si vjetë, elhamdulillah, dhe të vazhdojnë me linë Allah të manuar. Mirë po me pas kujdes, pa dyshim, një liu, dëmonë, ku po e therë, kush po e therë, nga se e në shumë rëndësi, këto gjëra nga se ka regula për therje, nuk mund me therë që ka dush dhe qysh dush, jo kush dush, ti mund me therë kurbanin, ka regula gjitha këtu, prandaj, do më thonë, me keni kujdeshëm, dhe prandaj dhe ju kemi inkurajuar që kurbanët e juaj ti drejtoni ka bashkësia islame e Kosovës, që ata ta marrin përsi për therën e kurbanit, nga se edhe është në durë të sigur të therja, por edhe shko në durë të sigur të pas të mishë e juaj. Së të qoftë, është therja e kurbanit. Therët kurbani pasi që të falet namazi i Bajramit. Falet namazi i Bajramit dhe pasi mund të therët kurbani. Xhamia Guri dhe Xhamia e Qashiz ashtu që specifikove dhe ti ka marrë emrin për nga për shkak që ka qenë afër pazarit apo afër tregut asaj kohe, në të cilën besimtarët, në të cilën qytetarët, në të cilën për gjitha viseve për rreth Prishtinës, po edhe për gjithë Kosovës, për rreth gjithë Kosovës, vinin aty na dhe tregtonin me mallrat e tyre. Për këtë arsye edhe ibadetët, lutjet që i kanë pasur për t'in kryer, i kanë kryer dhe i kanë bon pikërisht në këtë xhami. Dhe është thirrur sepse ka qenë afër në pazarit shumë prej kret, masi vetëm është i pozicionume, gjitha xhamit monumentale të qytetit të Prishtinës apo të kryeqytetit, janë të pozicionume në pjesën e qytetit të vjetër, dhe e cila fatkeqësisht ka pësuar edhe ndryshime përgjatë periudhës, sidomos ndikur rreth viteve të 60-ta, nëse nuk gaboj,
ka pasur një ndërhyrje nga sistemi i atërshëm, i cili ka pritur qarshin e vjetër, ka demolu, do më thonë, edhe objekte tjera. Është gjami e cila në hajatin e vetë po ashtu na që sot nuk është aktiv, po thomi, edhe sot nuk është aktive e tërë gjamia, gjendën vizatimet të bukura, ka të cilat janë fluorescente dhe të cilat i takojnë botës bimore, sigurisht se ka edhe elemente të kaligrafisë islame, apo versete pjesë të kuranore, apo emri Zotit, emri pejgamberit të Zotit dhe të shokve të pejgamberit besnik. Gjamia në planimetrin e veti është 12.7 meter katror, dhe më honë gjitha drejtimet, dhe prej kësaj planimetrie mbështetet edhe kubja në pandativat ose kalohet në tamburin 12 këndësh për të ngritur edhe kubja që sot neve e njohim. Nga jashtë aktualisht sot gjamia është mirë e gdhendur, është mirë e rregullume dhe është kthye në bazën e vetë, mirë po me gjitha të përgjatë rrugës, do më thonë, ka pasur edhe ndërhyrje të cilat her masere edhe jo që ja ka ndryshu destinacion, mirë po kam pasur edhe ndryshime të theksume në vendet caktume. Mirë po ajo që ngelet për mu së theksue është se minarja saj është unike dhe është ndërtu me fund edhe krye prej gurit. Për këtë arsye edhe do me thonë është thirur, me ndohet edhe gjamia gurit. E qka është e veçanta është se kjo gjamie ka edhe majën e minarës e cila ndryshe thirët poligonale dhe është një minare e cila nuk është të ndërtu me si minare tjera që ne vemi mësut, të cilat janë bërë me një majë të theksume dhe të cilat kanë ose të mbulume me plumb, ose me alumin, ose me elementet të ndryshme prej lamarin e tjera. Kjo gjamie është funde krye dhe më prej guri duke përfshi edhe muajnë e saj që është në Kosovë prej gjamive të vjetra, është e vetë mja që ka këtë stil ndërtimi dhe jashtë zakonisht i jep një pamje të bukur. Allahu i madhrishem në surën Dhariyat, ajetin 52, na tregon se si popujt e pejgamberve i kanë cilësu dhe i kanë qujt pejgambert të marë, me gjnuna dhe magjistarë. Këdhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allahu i madhreshëm dëshiron ta mbështet Muhammedin alayhis salam dhe t'i jap kurajon që Muhammedi alayhis salam të mos ia vë veshin etiketimeve dhe fyrjeve që disa nga populli i tij e fynte Muhammedin alayhis salam. Andaj Allahu i drejtohet pejgamberit ton duke i thonë: kështu edhe pejgamberët para teje, të cilët i zgjodhëm dhe i dërguam, edhe atyre ju kanë thonë, edhe ata janë cilësuar nga populli i tyre, nga një pjesë e popullit të tyre, sahirun au majnun. Jeni magjistar apo jeni të çmendur e të marrë. Po ashtu Allahu i madhrishëm na flet në surën A'raf ajetin 68 për një pejgamber prej pejgamberëve të Allahut, për Hudin alayhis salam, kur populli i tij e cilësuan dhe e etiketuan si njëri me ndjehlet. Allahu i madhërishëm thot, qala al mala'u alladhina kafaru min qawmihi inna lanaraka fi safahatin wa inna lanadhunnuka min al kadhibin. Dhe kur ajo paria nga mesi i atyre që mohuan Allahun dhe mohuan Hudin alayhis salam dhe e kundërshtonin Hudin si të zgjedhur të Allahut nga populli i tij, inna lanaraka fi safaha. Ata i than, ne po shohim te ty një njeri me ndjehlet, ti je një njeri me ndjehlet. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, dhe ne konsiderojmë se ti je vetëm një gënjeshtar. Kështu do të thotë e kanë lëndu dhe e kanë fy rënd Hudin alayhis salam. Edhe njerëzit të cilët merren me edukimin e shoqërisë, me edukimin e popullit, me edukimin e brezave dhe gjeneratave, qofshin ata edukatorët e fes, hoxhallarët, po qofshin edhe njerëzit të cilët merren në sferat e tjera me sferën e edukimit dhe me procesin e edukimit. Njerëzit e tillë ballafaqohen dhe përballen çdo ditë me këto momente dhe me këto siklete, nga se në vazhdimësi ka njerëz të cilët e shprehin mendimin e tyre,
edhe atëherë kur nuk kanë të drejtë dhe nuk është problemi se ata e shprehin mendimin e tyre edhe atëherë kur nuk kanë të drejtë. Mirpo problemi është kur ata provojnë dhe guxojnë të fyjnë, të shohin, të përdorin gjuhë të urrejtjes, linqime, etiketime, cilësime prej më të ndryshmeve, të cilat janë të paqëndrueshme dhe nuk qëndrojnë. Dhe tani këtu është ai problemi që njerëzit të cilët merren me sferën e edukimit i përjetojnë dhe vuajnë shumë kur dëgjojnë gjëra të tilla. Nuk ka ndonjë argument specifik i cili e vërteton apo e mohon se vapi zbehet apo Zotin arrojt humbet për ahiret nëse bëjmë lutje. Jo, përkundrazi, kjo vepër është e lejuar, është legjitime, e pranuar fetarisht. Madje Allahu i lartësuar në Kur'an, në lutjet që na ka mësuar me i bod drejtuar Zotit ton, një prej lutjeve që shumë e shpesh dhe shumica e besimtarëve e din, Rabbana atina fi dunya hasana wa fi al-akhirati hasana. O Allah, na jep të mira në dunja dhe na jep të mira e begati në ahiret. Pra nuk ka gjithë keqe me lutë Zotin për me pas begati në jetën tonë. Madje, veprat e mira që i bojmë në dunja për hirtë Allahot, jenë shkak për me fitu në lumëturin dhe qëtësin dunja. Për specifikimi një vepre me lutje, po ashtu thamë fillim që nuk ka problem. Nëse blerësi atë produkt don me e ble në mënyrë të fitimit pasurisë nga harami, qoftë po e zojmë ka fitu në bastore, apo ka marë kredit me interes, si kurse në pytjen konkrete. Atëherë, unë si shqitës, a kam drejt jashes ati, kur parat e ti në një farforme jenë të ndyta në aspektin e etik fetar. Në dispozitat islame nuk ka përgjegjësi shitësi se nga e fiton pasurin blerësi. Por, në aspektin moral, fetar, sidomos nëse po e zëmë në një rast, muj me thonë hipotetikisht, blerësi vjen në salon dhe pyt për veturën, sa kushton kjo vetur? 15.000 euro po e zëmë. Edhe i thotë, vëlloj, si pas në paret, po të këshyrit e marë në i kredit në bankë. Këtu është mirë, do më të në aspektin fetar, moral. Me i thonë, pëse bre vëlloj, po hinë kamatë, nuk hinë nevoj, këshyrë gjoje në i borgja, që edhe dhone, po këshyrë me talon ma lirë, është mirë me indihmu kësi rasti, po s'ki nevoj me hinë kamatë, s'ki nevoj me hinë kredit me interes. Është mirë me këshilu, po ti nuk i përgjëtësi. Si musliman nuk i kemi të obliguar të pyesim thërtorën si e ke prej, a e ke prej me bismillah jo, sepse jemi në vend që thash edhe më herë në mision, jemi me shumicë muslimane. Parimisht është e njërë që thërtorët i prejnë kafshët, për diri sa Zotë në rujtë delë ndoshtë ando një lajmë që për në me janë duke i mbytër ose binë mishë të ngordhër, coftina prej jashtë importojnë në kështë më radhë, atëherë duhet me pas pa kujdes, po zakonisht thërtorët që blejmë mishin, ata i therrin ato. Është një element që mund me e bëhet që është gabim që i godisin, qoftë me rrymë ose me pistolet, për ta trullosur, për ta livanosur kafshën. Kjo është e ndalume, por përderisa ajo kafsha therrët duke qenë e gjallë, mishi është halal. Është gabim therrja, e ka mëkat ai që vepron kështu. Po për konsumatorët e mishit, konsumuesit e mishit, është e lejuar, pavarësisht që është prerë në mënyrë të gabuar. Megjithatë, ne nuk jemi të porositur që të pyesim kur jemi në një shoqëri muslimane apo në një shoqëri krishtere dhe hebreje. Allahu Teala, ashtu që përzo dhe natën më të mirë të vitit, që është natën e kadrit, në 10 në fund. E që lidhet me fillimin e shpalljes të Kuranit. Po, ndërsa dita e Arafatit është dita më e mirë e vitit, e që lidhet ekskluzivisht me qëndrimin e haxhilerëve në Arafat, në radhë të parë. Do të thotë haxhilerët në këtë dit qëndrojnë në rafshnaltën e Arafatit. Po. Dhe Allahu është i kënaqur, Allahu mburret para engjëve, para me laqeve, me haxhilerët, të cilët vinë nga katër anët e botës edhe dalin në rafshnaltën e Arafatit. Jo veç kaq. Po dita e Arafatit është ditë
e rëndësishme ditë e madhe edhe për ata të cilët nuk qëndrojnë në haxh, që nuk qëndrojnë në rrafshnaltën e Arafatit. Pra një mundësi edhe për të tjerët. Do të thotë, ata që janë në haxh, e që këtë vetë do të thotë dihet se është një numër shumë i vogël, numër i kufizuar edhe më shumë prej atyre banorëve që janë të Arabisë Saudite, prej vendasve, kryet haxhi për shkak të pandemisë që cila ka përfshi gati krejt globin toksor. Po tash viteve tjera, për shembull, një pjesë e madhe e besimtarëve janë ato vende. Po ata që nuk kanë mundësi me qenë atje, a është e logjikshme, arsyeshme të privohen nga mirësia e kësaj dite? Sigurisht Allahu nuk i ka privue, nuk i ka larguar domon pe të mirave dhe çka? Atyne që kanë shkuar në haxh ja ka mundsuar qëndrimin në Arafat, këtyne që nuk kanë shkuar në haxh ja ka mundsuar agjerimin e kësaj dite. Feja islame do më thonë është feja e unitetit, e feja e bashkimit, e feja e dijes, sepse e avancën apo e ngritë dijen dhe dijetarët. Dhe të gjithë ata të cilët prej besimtarve, të cilët e marrin fenë nga burimet kryesore, nga Kur'ani, nga sunetit dhe nga dijetarët islam, të gjithë ata kanë qenë jo respektus, po edhe thirës për të respektuar regullat edhe masat e ndërmarra nga institucionet përkatëse, sepse na nuk mundemi me vendos, për shembull, në hoxhallart ose xhamati, me vendos masat të veçanta. Na masat i marrëm prej institutit kombëtar të shëndetësisë, i marrëm prej ministrisë, por normal, për neve shumë e rëndësishme është, domethënë, edhe ato çfarë thotë Bashkia Islame, sepse është institucioni ynë, edhe ata feja e trajton këtë tematik. Sigurisht se në fenë islame nuk lejohet me pas haos, nuk lejohet me pas anarki. Fenë islame ka rregull. Edhe dy vet nëse janë njëri do të më qenë udhëhec. Lutim Allahun Teala që kësi bajramish, sikur në fitër bajram e kurban bajram, të mos festojmë vitet që po vinë, por çka të festojmë që shemi mësu për para, dhe mund të kemi atë lirin e levizis, të kemi atë lirin e vizitave, e ndajeve të përbashta, sepse këto e në festa gëzimi, urimi, andaj i përgëzojmë të gjithë besimtarët musliman, i urojmë të gjithë besimtarët musliman për festën e kurban bajramit, dhe lusim Allahun Teala që çdo ibadet, çdo adhurim, të a këtë pranuar atyre dhe neve. Ndërsa një farëformi i ngushtlojmë ata, të cilët edhe në këto ditë do të thotë, që ishin ditët më të mira të vitit, nuk i kanë shfrytzuar. Aty ne smundemi shumë i urur, ma shumë mundemi thonë që me ngushtlu, sepse është rast, ndoshta jetik për dikën, edhe ndoshta rast i fundit, edhe nëse nuk ke shfrytzuar edhe rastin e fundit, çka? Përfundon me humbje. Por Zoti jon është bujar. Zoti jon është bujar i gjymert. Zoti jon është dhënës i madh, jep shumë. Inshallah na jep edhe neve jetë, edhe inshallah na jep edhe shumë bajrama që ti festojmë në mënyrën më të mirë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tashmë mobilizohet në një nivel mobilizimi, po jo për të çrrënjos Mekasit, po për të çuar lirin, edhe për të çuar njësimin e Allahut mëdhenj, dhe kishte normalisht ndryshim rrënjësor në motivin e të dy përgatitjeve. Pra, përgatitja pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ishte serioze, dhe veçanta e që të bien sy është se pavarësisht se gjithaj ushtri Mekasit nuk e morën vesh se po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po shkon për në Mekë, vetëm pasi u afrua disa kilometra afër Mekës. Vazhdimisht kishte qenë interesuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që Mekasit mos e marrin vesh. Pra llogaritë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ndryshoi drejtimin disa herë për të përcjell mesazhin. Pra edhe ushtrisë vet nuk i kishte treguar se ku do shkojnë. Pra edhe ushtria e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pjesa më e madhe e morën vesh vetëm pasi u përcaktua definitivisht me fjalë përfundimisht drejtimi më për në por në Mekë. Ndërkohë me fjalë që Mekasit punonin për ta shuajtë këtë dritë, pejgamberi sa se punonte çfarë për ta shtuar atë dhe ka ndryshim të madh mes të dyve. Tash e përfituroti pushtetin e Mekasve, reputacionin e tyre, forcën e tyre krahasu me pejgamberin alayhisalatu wassalam dhe ishtaret e tij para 20 vitesh. Ai ishte pa llogaritshme forca e pejgamberit Muhammed alayhisalatu forca fizike tash i kthehet pejgamberit me 10000 ushtar dhe thotë Bu Sufiani, ai që e kishte luftuar, që e kishte surgjënuar, që e kishte thotë me fjalë që tashmë ky është një pushtet i pa le të themi i pa përballueshëm. Dhe këtu ka një mesazh shumë të madh për popull që duhet të ngrihen. Gjithmonë duhet të shohin le të themi drejt vizionit ku duan të shkojnë dhe s'do ta vlerësojnë veten me gjendjen aktuale ku janë. Pra popujt ngrihen jo në bazë të dhënave aktuale që kanë, por në bazë, më thënë, të vizionit që kanë për veten e tyre dhe për të ardhmen e tyre. Nëse do t'ju referohen vetëm dhënave paraprake, pragmatike të momentit, asnjëherë nuk ngrihen përpara, nuk shkojnë përpara.
Edhe këtu pejgamberi sa sem na jep një mesazh, mundësitë krijon Allahu mëndshëm dhe mundësitë Allahu mëndosh i ka dhënë janë në tokë. Në përballjen e Omer Muhtarit me italianët, në një nga betejat triumfon Omer Muhtari dhe një nga ushtarët muxhahidët vret një prej robërve të luftës, rob italian. Dhe e ndalon Omer Muhtari, e ndalon me fjalë i fletrant. Thot pse po ndalon, thot, edhe ata thot i vrasin muslimanët që i kapin rovë në luftë. Se shumë e të vërtet me fjallë, si me thanë në luftën e Italisë me Libinë, janë bërë krimet të mëdhaja ndaj populatës, si me thanë, po edhe ndaj rovëve të luftës që kapëshin e për beteja. Omer Muhtari ndali. Tha, nuk është mësusi jonë si edhe e tyre. Pa, nuk janë ata mësusi tonë. Mësusi jonë është pejgamberi Muhammed a.s. i cilin a ka ndalu të i vrasim robërit e luftës. Fryti i parë, shpëtimi nga dënimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu lartësuar nuk ka nevojë të dënoj robrit e tij. Kush falenderon Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ruan mirësit, Allahu e shpërblet. Kush falenderon Allahun dhe beson, Allahu subhanahu wa ta'ala, ja ruan mirësit dhe shpëton nga dënimi. Dhe kush nuk falenderon Allahun subhanahu wa ta'ala për dënimin, Allah për mirësitë, kush nuk falenderon Allahun për mirësitë, Allahu subhanahu wa ta'ala e dënon. Allahu subhanahu wa ta'ala mirësitë mund t'ia kthej në dënim për ta. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an: "Ma yef'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran 'alima." E çfarë do të bëjë Allahu i lartësuar me dënimin tuaj, nëse ju do të falënderoni Allahun për mirësitë dhe do të besoni. Prandaj Rabi' ibn al-Anas ka thënë: "Inna Allaha dhakiru man dhakara, wa zaidun man shakara, wa mu'adhdhibun man kafara." Allahu subhanahu wa ta'ala ka për ta kujtuar, do ta përmend ke para i lartë ke me lajket, ato që bën dhikr, që i bën dhikr Allahut të lartësuar. Dhe Allahu i lartësuar ka përjashtuar mirësitë atij që falënderon Allahun subhanahu wa taala, dhe Allahu ka për ta dënuar atë që mohon Allahun, atë që mohon mirësitë e Allahut subhanahu wa taala. Allahu subhanahu wa taala atëherë na i ruan mirësitë dhe na i shton ato me falënderim. Të falenderojmë Allahun që na i ruaj mirësitë dhe na i shtojë ato. Njeriu pas bindjes, yakinit, bindjes që ka Allah, që ka ditë gjykimi, ka xhenet, ka xhehenem, bindjen ka deri në Allah subhanahu wa taala, pra pas bindjes njeriu nuk i jepet mirësi më e madhe se sa shneti dhe shpëtimi nga të këqijat e dynjos dhe të ahiretit. Profeti sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Abbasit radhiyallahu anhu, i ka thënë ekthir min ad-du'a bil afiyah, i ka thënë lutju shumë Allahu subhanahu wa taala që t'japë të mirat e dynjës dhe të ahiretit. Dhe Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, pra t'japë mirat e dynjës dhe të ahiretit, që të çpëtojë nga të ligat e dynjës dhe të ahiretit, të japë shnet. Kjo kuptimin e fjalës afia. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu tregon se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk linte pa thënë. Në sa herë që gdhihi dhe ngryshej, është pjesë e dhikrit mbjes dhe mbrëmjes. Allahumma inni es'aluka al-afwa wal-afiya fi dunya wal-akhirah. Allahumma inni es'aluka al-afwa wal-afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma sur awrati wa amir awati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi 'azamatika an ughtala min tahti. Allahumma inni es'aluka al-afwa wal-afiya. O Allah, un kërkoj të më falë, të më falësh gjunahet dhe të më shpëtosh nga dënimi, dhe të më japësh të mirat e dynjës dhe të ahiretit, të më japësh net dhe të më ruash nga të këqijat e dynjës dhe të ahiretit, të më japësh domethënë të mira për në fenti, për fenti, në fenti time, familjen time. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam ka bërë këtë lutje mëngjes dhe mbrëmje, sepse është një lutje mjaft e rëndësishme. Ishin vite që kishin një entuziazëm shumë të madh mes njerëzve dhe kjo ishte pikërisht ai amortizatori që na bëri ne të kalojmë ato vite pa u dëmtuar rënd, sepse
Ylli Bufi atëherë doli, i kryeministri atëherëshëm doli dhe tha që kemi edhe 5 ditë bukë. Dhe në fakt realisht kishim 5 ditë bukë. Pra, po mos ndodhin ndryshimet e menjëhershme, adoptimi menjëhershëm i sistemit të ekonomisë së tregut, krijimi atyre dyqaneve të para private etj etj me radhë, të kontestuar më vonë, po kjo pa ka pakrën liberalizimin e çmimeve, liberalizimi kursit të këmbimit, po mos ndodhte kjo gjë, Shqipëria do ishte në një hall shumë të madh, sepse qeveria e Shqipërisë, kushdo qoftë që të ishte ajo, e kishte të pamundur të përballej me situatën në cilën gjendte. Ishte vetëm forca e operatorit privat mikroskopik ishte, por ama arriti gradualisht brenda 2, 3, 4 muajsh, domethënë, fillonte të furnizonte tregun sepse për të vërtetuar atë që privati e gjen gjithmonë gjuhën më shpejt dhe më mirë me privatin sesa çdo qeveri apo çdo shtet. Po mos ishte pritur me entuziazëm, nuk do të kishim pas mundësi ta kalonim atë që. Ai ishte momenti kur e gjithë shoqëria shqiptare ishte e gatshme të përthithte brenda vetes së saj një sistem tjetër vlerash. Lindja e Partisë Demokratike përkoi pikërisht me tentativën për plotësimin e kësaj nevoje. Nga një ekonomi e planifikuar në një ekonomi të konkurrencës së lirë, do ishte Partia Demokratike ajo që do shtynte këtë agjendë. Nga një lufta e klasave tek bashkimi kombëtar, komunikimi dhe bashkëpunimi mes njerëzve si tashmë si operator ekonomik. Mos harrojmë, ju e përmendët në hyrjen tuaj. Ky është i njëjti moment përveç entuziazmit, i njëjti moment kur një pjesë e madhe e të gjithë fuqisë punëtore të Shqipërisë largohet nga vendi, sepse kishin dalë tepër. Kemi një problem shumë të madh me shoqërinë në përgjithësi, me mënyrën se si duam të bëjmë karrierë, se si të ecim përpara e me radhë. Kjo mënyrë nuk është ndërtimi i shkallëve, siç është në Europë e gjetkë. Kjo mënyrë vazhdon hedhja e litarit nga lart. Pra, për një shqiptar sot është shumë herë më e rëndësishme që të ketë në celular telefonin e deputetit sesa të ketë në mendje një ide që është i gatshëm ta hedhë në treg dhe të konkurrojë dhe të përballet me të. Është kaq e thjeshtë. Duke sikur s'bëhet asgjë pa ndihmën e dikujt. Ne kemi hyrë në këtë qorë sokak. Mendoj se ndryshimet kushtetuese të vitit 2009, 2008-2009, që kanë prodhuar këtë sistem zgjedhor që ne kemi, shkojnë në mënyrë krejt të kundërt si vektor me zhvillimin, pjekurin, mençurimin dhe përqafimin e ideve të ekonomisë së tregut. Kur e shohim në prezencën e pejgamberit Ali sot usam, dëshiroj dikush që të ngritej dhe të lavdëroj vetën e ti, duke u bazu në të kaluarën e ti, do thot në kaluarën, të kaluarën e babës, babgjyshit dhe kështu më radhë, të kaluarën e para arzët e ti, pejgamberi Ali sot usam nuk e la që ta përfundoj, por ndërhyti aty me njëherë. Sepse nga mshira e ti Ali sot usam ishte që t'i ruaj njerëzit, ai njeri i cili lavdërohet me para arsit e ti, me familjen e ti, me fisin e ti, dhe mundohet që ti përbuzë të nënshmajt të tjerët, kë njëri është duke kryer një mëkat që pejgamberi a.s. ka të rigu se kjo mëkat është nga veqërit e pabesimtarve, ju nga veqërit e besimtarve. Dhe është një prej mëkatëve që është në kundërshtim me fetë që Allahu Azogjeli ka zbrit. Dëshirej që tu asil atëra një shambull, dhe të tregoj atërë se me qka duhet të mburëme, dhe me kënë nuk në lejuhet të mburëme, dhe se kjo nuk është vetëm që unë jëmë duke thënë, por këto e kanë pjesë të besimit krejt, fetë dhe legislatura që kanë orë para Kur'anit, edhe të qifotët ka qenë ndaluar, dhe të krishterët, dhe të krejt fetë tjera, që janë fe monoteiste, sepse kjo ka të bëjme, kjo ndikon në futin e përqarjes edhe largimit të njerëzve prej njëri tjetrit dhe armiqësisë dhe luftrave pastaj që vinë më vonë. Për këtë feja ose fetë në përgjithësi e ndaloj një gjëtë tjilë.
ai i cili është liru nga ignoranca e tij, nuk i shikon njerëzit në bazë të ngjyrës, në bazë të gjuhës. Ai një i shikon njerëzit në bazë të besimit, në bazë të nënshtrimit ndaj Allahut Azza wa Xhel. E përderisa ti nuk i liru nga ajo ignorancë, ende po i shikon njerëzit me ngjyra, ende po i shikon njerëzit me raca. Për këtë edhe i tha ti njëri që ende ki në zemër ignorancë. Edhe ai person radhiyallahu an me krejt zemrën e tij dëshiroi që të dëshmoj se më nuk është i till dhe tha unë nuk dal nga ky vend përderisa ai person ai zezak të mos e vendos shputën e tij në faqen time që të ndikojë ajo në largimin e krejt ignorancës prej zemrës time, por nuk ndodhi kjo sepse ai sahabia radhiyallahu an i që u akuzua dhe u fyje një farforme, a i tha, jo, unë e dëshiraj që Allahu ta pastroj ty zemrën. Edhe kështu ndodhi dhe ju pastru zemrë ati dhe më nuk kishte tek a i dalim, jo mes dëbardhe dhe dëzijut, po nuk kishte tek a i dalim as mes robit dhe zotriut. E këto ishin pra të gjitha përmbledhjet që kemi përzgjedhur pjesët më interesante për emisionin e sotëm Kolazh Javor. Ne ju falenderojmë shumë që na ndoqët, shpresojmë të takohemi emisioneve të tjera, deri atëherë mirëmbeçje dhe miropafshim.